Doja të thoja me që e preka pak më parë, nëse më lejon vetëm një fjali, pse është i dështuar projekti në nën kalim, do të thënë, për nën kalim në qytetin e Tiranës. Ne jetojmë këtu në Tiranë dhe ju dhe unë, edhe të tjerë që na dëgjojnë. E kam parë që akset që kanë më shumë trafik janë akset rruga e Dibrës, rruga e Kavajës, rruga e Durrësit, rruga e Elbasanit. Dhe kur është konceptuar Tirana, është konceptuar që në këto akse do të hyjë dhe do të dilet nga Tirana. Dhe na sjelltas. Mirë, po të vëshore aksin ku ka propozuar stafi Berlinit për të qarë sheshin Skënderbej dhe për Dalmatan, aksi më me pak trafik, gati-gati zero trafik, është aksi i bulevardit në Bretizok. Sepse nuk është një aks pa levizje. Dhe bulevardit i ri është bosh. Aksqor, le them. Aksqor. Gjithë akset janë këte. Pra, nëse do të kishë sens propozimi për nën kalim, pra, nëse specialistë do binin dakord që ka realizohet në dhe nuk dëmton, duhet të bëj pikërisht një herë shumë ton komplet, këta që ritën për traditën po, për një. Por e më propozua mua që në fillim, sa dola kandidat, më thot dikush në një nga këto mbledhje, premtoje që ti do bësh nën kalimin në sheshin Skënderbej. Po shumë butallë kjo. Po nuk mund ta bëja këtë gjë. Sepse del jashtë funksionit që nga Dajti ai bulevard deri tutje. Del sepse kërkon pjesën e durë. Po deri më e njëjta distancë, domethënë shkatron bulevardin. A ka nevojë për zgjidhje padje që ka nevojë për zgjidhje. Po një nga zgjidhjet më të mira do të jetë që në termë kushtet në termë afat gjatë të mendohet për bërjen e një plani fizibiliteti për metrot në Tiranë dhe më para dhe më lehtë të akoma është trami. Ta marim pak historinë e tramit që propozoi Basha që kam banalizuar. Po ju kujtoj një metro që do të nxirrte deri te ekstremet e Unazës së vogël do ishte për çfarë? Sikur të nxirrte edhe deri te 21 vjetori do ishte. Patjetër. Por le të marrim pak historinë e tramit të Bashës. Në kohën që trami do zi vendin e autobusit. Jo, gjithsesi e shikoja në Strasburg. Në Strasburg, në qendrën e qytetit dhe deri në periferi, nuk shikoj makina, përveç makinave që ishin me kartë, me ato ulje ngritjet e. Do të bëj po, e di pse nuk të pyeta në këto pika? Për faktin e thjesht, unë jam realist dhe duke parë luftën që bën PD-ja apo S-ja kundra jush, sikur duke qenë edhe forcë e re, le të themi, në përballjen elektorale, do ta kem, e kam të vështirë ta besoj që unë mund të bëja një kryetar bashkie. Dhe unë po ndaluam në ato pika që ju do keni grupin tuaj, aty i cili mund të ndikojnë në këto. E di pse do ngulim të këmbë, sepse është një studim i qeverisë franceze që bëri në atë kohë me zotin Basha, bëri fizibilitetin. Dhe pasi mbaroi fizibilitetin, ju doli me ju mbush mendja që ishte ku ndryshon trami nga autobusi. Ja një minutë, ta themu se ku ndryshon, pritini. Dhe po ju e dini ku ndryshon. Ndryshon nga mënyra e lëvizjes motorike, por nuk ndryshon. Nuk e di ku ndryshon nga kapaciteti i njerëzve. Okej, ka korsi të dedikuar. Ka korsi të dedikuar dhe e bënte për autobusin elektrik korsi të dedikuar, ti të pengon njerëj. Dakor, elektron. Nuk e lecon mos se të një do. Tu është problemi i rrugëve të ngushta që ne s'kemë rrugë. Dhe po ta zuri edhe trami rrugën. Jo, po dakor. Trami është më higjienik brenda se sa autobusi. Autobusi të krijon një lloj ngjeshje, një lloj ndrydhje, një lloj shtypje, një lloj djersitje plus kultura qytetare që ti e di vetë se si është këtu.